mbi si përfaqen e tokës. Mirë po, sa po kryu arpi në vitin 94, Bashkimi Evropian u shqetësua dhe kërkuan shpjegime nga ushtria amerikane për çfarë është kryuar kjo, sepse shumë shkencëtarë menduan që arp do përdoret për modifikimin e motit dhe sjelljes njerëzore. Sepse dhe sjellja njerëzore për shembull, duke futur një territor të caktuar ku banojnë njerëz të caktuar në ndikimin e disa disa lloj valve me frekuenca të caktuara, njerëzit sillen në mënyrë të caktuar. Për shembull, valve me frekuencë 7.8 GHz, njerëzit sillen të gëzuar. Po të jetë 10 GHz, njerëzit sillen të pabindur dhe nuk i binden asnjë lloj autoriteti. Dhe në varësi të politikave që mund të duan elitat, e kuptova. Dorim valë ndryshe. Tani të lutem. Çfarë ndodh? Ka një, domethënë, këta që mbrojnë këtë ide, domethënë që arpi mund të përdoret për tërmete përveç për modifikimin e motit. Po si teknikisht si e bëjnë pra thotë? Ja, pra kështu, ka një satelit në ionosferë dhe lëshojnë këto valët nga këto antenat, nga të gjitha antenat, po ka antena edhe në Beograd. Harpi ka antena në Beograd. Qartë. Ka një sipërfaqe të madhe plot me antena të fuqishme. Këto antena çfarë bëjnë tani ato janë lart? Këto tash punojnë me gjenerator me naftë dhe si lëshojnë ato janë lart në atmosferë. Me naftë. Dhe me gjenerator shumë fuqishëm. Antenat po këtu poshtë. Po këtu poshtë, këtu. Dhe lëshojnë në val me frekuencë të ulët, po shumë të shpejt, me shpejtësi të madhe, dhe këto ven dhe godasin satelitët që kanë pasqyra konkave, që vetë kjo e lugët. Po, pasqyra të lugëta, apo konvekse, konvekse. Dhe ven godasin atje dhe pasqyra pasaj kësehet në një vend ku duan ata që e din që ka plakat të lëvorët e breshkave, që i ka shërbimi gjeologjik. Dhe në atë vend goditet me këtë frekuencë dhe aty ku për shembull shkëmbin plakat janë të vendosura njëra mbi tjetrën, coptohen dhe bie dhe shkaktohet tërmeti. Dhe tërmeti ndodhi një ditë mbas vizitës së Albin Kurtit. Këto janë thjesht hipoteza. Tërmeti ndodhi një ditë mbas vizitës së Albin Kurtit në Turqi. Po çfarë ka kjo? Si çfarë lidhje ka? Jo, cako, cako, mos ta lidh me Albin Kurtin. Po më dëgjo pra, më dëgjo. Jo, cako. Cako, please. O vlla. Se po të më thoshe një ditë pas vizitës së këtij gonit të FBI do kuptoja, po Albin Kurti shihet ka. Është po i pengon lojën e madhe në Ballkan Albin Kurti dhe vajti u konsultua me Erdoganin. Erdoani është duke bllokuar lojën e madhe botërore se mund të kalojë Turqinë në krahun e Rusisë dhe të Brikësit. Deri këtu jam dakord. Ashtu. Dhe po meritonte, meritonte kjo gjë që Harpi, Harpi ta kmeri deri në këtë pikë. Prit. Pyetja është, nuk po pranon fitoren e madhe që arriti nga lufta Perëndimit. Dikush fitore e madhe që arriti Perëndimi nga lufta në Ukrainë. Ha? Arritin fitore të madhe pa luftë Perëndimi. Cila është? Futi Finlandën dhe Suedinë në NATO, dy vende asnjëanse që sot akoma, akoma. Po i pranon Turqia pra. Turqia i ka bllokuar. Është Hungaria që duhet votojë tash në shkurt që do ta kalojnë, ai ka dhënë fjalën që do ta kalojmë. Turqia i ka bllokuar deri në maj. Madje doli zëdhënës Erdoganit dhe tha ata nxitohen, ne nuk nxitohemi, tha. Do ta bëjmë ngadalë ngadalë. Ju kemi kërkuar të dorëzojnë 130. Do të bëjmë foton edhe një herë tjetër atë me atë sondazhin. Jo, atë grekun me atë fëmin. Duhet të bëjmë një sondazh tani. Kjo që kjo konti është komplet jashtë kësaj që po thot Sako. Jo, e dua për një gjë. Apo pastaj, pastaj. Pse nuk bien tërmete në Gjermani ose pse nuk bien tërmete në Francë? Ky holandezi ose në Gjermani? Ka dalë gjithandej që ka parashikuar. Ka parashikuar të saktë kjo? Po po i kanë dalë. Çani bëj një pyetje mesazhin. Pse nuk bien tërmete në Izrael? Se bëj tani. Mesazh ty. Ah, për një sekond. Pse nuk bie tërmet në Izrael çani? S'bie tërmet në Izrael. Po pse s'bie në Francë? Ë? Pse s'bie në Francë, në Angli? Po pse s'bie na? Pse bie vetëm vetëm te? Dije që janë, nuk janë vende sismike, pra nuk janë zona sismike. Foton. Sa gishta ka ai atje çon? Kush? Ai atje, ai fëmia i vogël. Fiksi, zjarr fiksi. Si sa gishta ka? Po ka 6 çon. Po pse ka 6? Po se ka të gishtën fundit poshtë ka këtu. Çi do thot? Po më tash se di, po 6 gishta ka. Çi do thot? Ka gjithë gishtë.